Telenovela mes Mateos dhe Brikenës ka marrë një kthesë të papritur në Big Brother VIP Albania. Ndërsa Brikena ka këmbgulur se mes tyre ka pasur vetëm një njohje dhe një darkë të thjeshtë, por asgjë më tepër. Mateo ka vendosur të tregojë versionin e tij të së vërtetës. Bëni subscribe kanalin Biz Shorts për më të reja rreth showbizit vendor. Gjatë një bisede me Kristin, Mateo ka hedhur poshtë fjalët e Brikenës, duke zbuluar se intimiteti mes tyre ka shkuar përtej një takimi miqësor. Ne flisnim me mesazhe në telefon me kamera. Jemi takuar, jemi puthur, ka rrëfyer Mateo, duke konfirmuar kontaktin fizik që Brikena e mohoi. Edhe pse zgjodhi të mos e bënte këtë deklaratë gjatë prajmit, kur shikueshmëria është maksimale, ai theksoi se nuk ka pse ta fshehë realitetin. Nuk është ndonjë gjë e madhe, por nuk kam pse e them me zë të lartë.